Do shta dhe një pyetje të fundit. Në një lidhje që unë kisha tani me korespondentin ton të Shkodrës, një nga banorët e prekur, i cili është trehuar në konvikt atje, tha se kjo lloj përmbytje e banesës së tij kishte ndodhur vetëm në vitin 2010, më vonë jo. Dhe fajin, po njësoj siç bën dhe opozita, ja jetë faktit që janë hapur digat, pra hapjes së digave, pra kjo përmbytje e menjëhershme. Pra vjen nga shiu, apo vjen për shkak të... Më lejo që ta sqaroj. Spari, unë nuk jam duke bërë politik, unë kam gjithë ditën sot në Shkodër, në të gjitha ambientet ku ka pas prezencë uj, ku ka pas përmbytje, me shumë respekt për Zotin Quni, për Zotin Petrit Quni, a i besoj që mund të konfirmoj fare mirë edhe prezencën e strukturave operacionale që i kanë ndihmuar për të bërë evakuimin, me gjithë se me vështirësit më dha, me të drejt, Zoti Quni dhe shumë të tjerë nuk mund të braktisin ekonominë e vetë, por që kur vendoset në prioritet jetha, do duhet lëvizin pa tjetha. Duhet sqaroj që Lumi Kirë nuk ka asnjë lidhje me basenin e Lumit Drin. Dhe duhet ta kuptoj fare mirë se Zoti Quni e di shumë mirë që efektet që sjell Lumi Kirë nuk janë të lidhura me shkarkimet e basenit të Lumit Drin. Sepse janë dy drejtime krejtë të ndryshme. Ato derdhen të dyja, derdhen në bunë. E para dhe e dyta, ajo që është e rëndësishme të kuptojmë, është që intensiteti i rreshtjeve, sigurisht edhe në basenin e Vautudejës, edhe në basenin e Komanit, ka qenë jashtëzakonshëm për gati 24 orë prurjet në të gjitha drejtimet, në të gjitha Alpet, apo dhe lartësit, ka qenë 1800 deri në 2100 metër kub në sekondë. Kjo e konfirmuar nga autoritetet e Keshit. Por, kjo përsëri nuk është produkt i shkarkimeve, por është produkt i një intensiteti shumë të lartë të rreshjeve për një kohë relativisht të shkurtër. Sigurisht që pas një vere tetë të nxehtë ose pas një mungese të jashtëzakonshme rreshjesh, ka dhe fenomene të cilat njëherë si këto. Por gjithsesi, unë mund të konfirmoj që të gjitha strukturat, të gjitha institucionet kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë në krye të detyrës. Askush nuk do të dëshiroj që të dëmtohet ekonomia, por ka një ligj për mbrojtjen civile, ashtu sikur se ka një sër aktesh të tjera normative që bëjnë të mundur kompensimin e qytetarëve. Nëse shpëtojmë jetët e njerëzve, sigurisht që ekonomia vendoset. Kemi kompensuar, Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile, mund të them, që prej shumë kohësh ka kompensuar pothuajse që të gjitha debitë dhe detyrimet që kanë buruar. Pra nuk ka më detyrime dhe debite. Duke filluar që nga 2009. Dhe kjo do të thotë që çdo detyrim ndaj qytetarëve, shteti shqiptar dhe qeveria shqiptare e ka marrë në konsiderat dhe e ka likuiduar.